Ludo Le është bërë pjesë e Big Brother VIP Kosova në spektaklin e së hënës, duke ngjallur menjëherë kureshtjen e publikut. Me origjinë nga Kosova dhe me jetë e karrierë të ndërtuar në Zvicër, Ludo Le apo Ludvenik Tunaj është një emër shumë i njohur në botën ndërkombëtare të stilimit të flokëve. Ai konsiderohet një nga parukerierët më të kërkuar në rrethet e showbizit dhe modës, me karrierë të ndërtuar mes pasareleve editoriale të modës, fushatave publicitare dhe tapetave të kuq. Ajo që e bën edhe më interesant është lidhja e tij e drejtpërdrejtë me Hollywoodin. Ludi Le ka bashkëpunuar edhe me disa nga yjet më të mëdhenj botëror, përfshirë Kim Kardashian, Kanye West, Eva Longoria, Jessica Alba, Kendall Jenner, Megan Fox, Kylie Jenner, Leonardo DiCaprio e shumë emra të tjerë. Stili i tij njihet për kombinimin e elegancës klasike me trendet moderne, ndërsa për të flokët janë më shumë se stil, janë art dhe identitet. Përveç punës me VIP-t, Ludo Le është aktiv edhe në edukimin profesional përmes masterclassave dhe trajnimeve, si dhe mjaft i ndjekur në rrjetet sociale, ku ndan transformime dhe momente nga prapaskenat e punës së tij. Tani, publiki ka mundësinë të njohë më afër Ludo Len edhe jashtë modës dhe botës së brenda tij, brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova 4.